Përshëndetje miq, jemi sërish me madam edhe me parashikimin e yjeve për këtë javë. Ju kam premtuar që do t'ju maj gjithmonë në dieni se çfarë po ndodh me planetat në tranzitat e tyre. Duke marrë parasysh që në këtë javë nuk kemi tjetër event të rëndësishëm qellor për posa asaj që po vjen koha e peshoreve. Dielli del në peshore. Ky event qellor normalisht që do të ndrojnë fokusin të shumica ma thëmë të gjithë shenjat e horoskopit. Na po jo nisim si regullisht me të parin që është dashi. Dashi në këtë javë do të merret më tepër me raportet, është dielli del në fushën e tyre të shtatë që janë raportet, marrëdhëniet, edhe raportet të cilat janë konvencionale, janë raportet të cilat janë të nënshkruara me kontrata, që i bjen të gjithë raportet që i keni martesore, partnershipat edhe raportet në punë. Këta raporte do ta keni fokusin më të theksuar në këta raporte, do të jeni më të përkushtuar edhe më të vëmendshëm në raportet e juaja. Është bukur që të fokusoni më tepër aty edhe të kontribuoni sa më shumë në lidhjet e juaja të cilat janë konvencionale. Kjo është për dashat, më njëherë mas dashit e kemi demin, duke marrë parasysh që demi i ka edhe dy planeta në fushën e vetë të parë, për ta dielli i bjen me ardhë në fushën e gjashtë. Atëherë, mendoj që demat duhen mu marrë ma tepër me rutinën ditore në këtë muaj, dhe ta kenë fokusin më të theksuar në atë se çka do të bëjnë gjatë ditës, si do të organizojnë ditën e vetë, si do të organizohen në punët ditore, në punët e përditshme, do të jenë më të fokusuar edhe më të koncentruar në çfarë do lloj pune e cila lyp disiplinë, lyp që ata me qenë të përkushtuar edhe të... por janë punë të vogla, janë punë ditore, dhe më thanë janë punë të cilat është mirë për shembull, për demat, është mirë që për shembull të merren me sport, nisin të rinisin aktivitetin e vet sportiv, nisin të marrin në ushtrim ose në sen që ka të bëjnë me shëndetin. Po përgjithsi, fusha e gjashtë është rutina ditore edhe shëndeti. Ka njëherë mundet mu interpretu edhe si puna, normalisht për punë të cilat bëhen çdo ditë. Me njëherë mas dashit e kemi binjakun, binjakun me diellin në fushën e 5, do të jenë më të fokusuar sa i përket dashurive, avanturave, marrëdhënieve të cilat janë jo konvencionale, dhe më thënë jo raportet afatgjate edhe ato të cilat në fakt edhe kryojnë për neve një dashuri ose marrëdhënie dashurie. Fusha e 5 ose më tepër aty në dashuriçkave të vogla, avanturave, gjanave të cilat na bojnë me uni matri, po ashtu është dhe fusha e fëmive edhe e teatrit. Kështu që bineqët në këtë muaj, ose me këtë ndryshim qelor, ata do t'jenë më të fokusuar sa i përket dashuri, se dhe e kajnë mundësin me ra në dashuri për bineqët shumë sukses, ishala keni fat, e prej asaj dashurie zhvillohet në diçka ma të madhe. Jemi të sheja e gaforës, për gaforën ky event qelor, ndryshimi i djelit, pra i bjen me qenë fusha e 4. Fusha 4 është fakt edhe habitati i tyne, është veni ku a ka venin gaforja. Gaforja është një prej shejave më të ndjeshme të zodiakut. Ata njerëz janë vërtet duken shumë të fuqishëm kështu nga jashtë, kurse për brenda janë shumë të ndjeshëm, njerëz të cilët preken për gjithçka. Fusha e tyne e 4 i bjen me qenë shtëpia ose brenda shtëpisë. Gjanat që ndodhin brenda shtëpisë. I bjen me qenë emocionet e tona, i bjen me qenë gjeshmëria jonë, lidhja jonë me nonën tonë e tutje. Për ta, fokusi do tjetë në këtë fushë. Për ngjarjet e cilat ndodhin brenda shtëpisë tyne, për raportet e tyne me nonën, për raportet e tyne me emocionet e tyne, kështu që kënë ndryshim do t'i bëj mirë të gjitha gaforëve, sepse do t'jetë koha kur ata do të reflektojnë në fakt për këto gjana, të cilat janë gjithmonë të mira, sepse në fakt na dashurinë e vërtetë e gjejmë gjithmonë brenda shtëpisë tonë.
Me njerë mas gaforës e kemi Luanin. Luani, ai krenari, ai egocentriku. Gjithmoni ka ngjyku Luanat për egon e vetë edhe për atë pse ata kanë qenë, e kanë pas fokusin edhe vëmendjen gjithmonë te vetja. Tash me të gjitha këto mësimet që po na dalin në rrjete sociale, fokusi është në fakt gjithmonë ka vetja, edhe ashtu duhet me qenë. Sepse nëse na nuk e dashurojmë veten, nuk kemi se si të dojmë edhe të tjerët. Për Luanat kjo ndodh në fushën e tretë dhe në raportet e tyre me kuishit, me kushrinë të afërt, me familjen e gjan, kështu që dielli në këtë fushë për ta do të sfidoj edhe do të rishqyrtojnë këta raporte. Që thash edhe herë përsëris, kuishit, njerëzit që i takojnë çdo ditë, familja, jo familja e ngushtë, po familja pak më e gjan, kështu që Luana keni punë me kuishi në këtë muaj. Aty edhe do ta keni fokusin. Ndoshta në njëri prej juve mund ta gjejnë edhe dashurinë diku aty afër vetes. E keni pas, po se keni pa kur. Se keni ditë në fakt që është aq afër. Me njerë mas Luanit e kemi Virgjereshën. Harrova me thanë që Luani e ka edhe Venerën në shpinë e vetë, kështu që shumë bukur. Bravo Luana. Besoj që mund ta gjeni një dashurit mundshme aty afër diku, në kuishi. Për Virgjereshën duhet me thanë që e kajnë Merkuri në shpinë e vetë. Merkuri është planeta tyne, është edhe sundusi i tyne. Merkuri në shpinë, në Virgjereshë gjithmonë na jep informata shtesë. Informatat e cilat janë mshef prej neve. Kjo nuk vlen vetëm për Virgjereshët, por për të gjitha shehet, e në veçanti për Virgjereshët. Informatat e cilat janë mshef gjatë prej neve do t'i merrni vesh, sidomos me diellin në shpinë e dytë, kanë të bajnë me patundshmëritë, me pasurinë, me ushqimin e tutje. Radhën e ka sheja e peshores edhe diellin në shehen e tyne. Për peshore duhet me thanë gjithsesi urimet të gjitha peshoreve datë lindja është koha kur ata shkëlqejnë, koha e diplomacisë, koha kur na në fakt të gjithë na, jo vetëm peshoret, i vejmë sanet në kanar pak, i peshojmë, i këqyrim se sa kena qenë në të drejtë, sa kemi pas gabim, edhe si kemi pas në fakt raportet se të gjitha peshoret janë mjeshtrat e komunikimit, mjeshtrat e diplomacis, ata njerëz të cilët në gjithkusht për juve që e ka një peshore diku në familje, e kupton se sa diplomate janë ata dhe sa bukur din mi majt raportet, sa bukur din mi kultivu ata. Peshoret janë njerëz të cilët kur askush nuk i ka qitë për pune, njerëzit ma disiplinum që është e mundun, dhe bile thojnë që këta pasunik të mdhej, Trumpi ose zdi cili Gatesi, merë punë për menagjera vetëm peshore, kështu që peshoret janë për punë të mrekullueshëm, vetëm e kanë një të metë se ata në jetë gjithmonë kanë nevojë për një partner. Asnjëherë një peshore nuk do të mund të rrinte vetë, sepse ka nevojë gjithmonë për anën tjetër të peshores, për me mujtë me fitu balansin e vetë, kështu që dielli në shpinë e partë të tyne do të binë fokus të vetvetja edhe të mënyra atyre e mendimit, e cila na vynë të gjithë neve, jo vetëm peshoreve. Me njerë mas peshore se kemi akrepin. Akrepi edhe shpia e tyne e 12. Qka me thamë për akrepin? Edhe akrepa edhe shpia e 12. Rujuni se akrepi në ondër kam i ardhë ajo qka është e vërteta. Oshte pa mundën me mshef diqka për akrepit e sidomos në këtë periudh kur dielli për ta është në shpinë e 12 që është shpia e mshefcive. Për këtë muaj, akrepove i thëmë që kanë më zbulu disa gjana, të cilat ata janë të i pritë që shumë kohë. Se cili akrep është intuitiv, e din që diçka nuk është në regull, nëse diçka nuk është në regull, e kësa i radhe kanë më zbulu të gjitha ato më shifci të cilat akrepat i din që diçka së në regull, po tash kanë më kuptu qka është aja që së në regull. Vazhdojmë tash edhe me shigjetarin. Shigjetari edhe fusha e tyre e 11, dielli në fushën e 11, për shigjetarët kanë pas nevojë imediate me dalë, me shëtit, me shku diku, me lëviz pak për vendit. Shigjetarët janë njerëz të cilët e adhurojnë avanturën, e adhurojnë filozofinë, e adhurojnë thellësinë e mendimit. Në këtë rast, ata kanë me qenë të nxitur që të udhtojnë, nëse jo fizikisht, atëherë vizualisht, ose të kryer filma, ose çka do që tjetë, po në mendime dhe veta kanë me udhtu diku shumë darkë.
Kështu me radhë kemi mbritë Britsjapi. Britsjapi, karieristat ton, ata njerëzit të cilët nuk dorëzohen kur, njerëz të cilët në fakt edhe nuk ta falin kur. Menoj njerëzit që shqiptarët janë shumë të rrezikshëm sepse janë revanshus edhe ja ta kthejnë gjithmonë atë çka ja ki bo keq. Mirë po, akrepi edhe ta falë, për Britsjapi nuk ta falë kur. Kështu që të keni kujdes me Britsjapat, mos i idhnani. Për ta, ky event ndodhë në fushën e 10, që është fakte dhe fusha e tyne. Fusha e 10 është fusha e karierës, e arritjeve. Djelin në këtë fush për Britsjapat do tjetë interesant, sepse ata mund të arrinë qëllimet e veta me pak mundi. Kështu që Britsjapat, të gjithë që keni të qëllime, si damos në punë, kësaj radhe në punë, jo në dashuri, mund të arrini qëllimet e juaja me pak mundi. Me njerë mas Britsjapit e kemi ujorin. Ujorit janë njerëzit me të çuditshëm të rrethit tonë, njerëzit të cilët i takojnë të ardhme, se ata të cilët janë avangarda në çdo familje. Në fakt, se cili ujor është i detyruar që të avancoj mënyrën e jetesës vetë në raport me familjen e vetë. Kështu që të gjithë ju që keni ujort në familjet e juaja e dini këtë gja. Ujort edhe fusha e tyne e nëndë është suksesën në mësime, në fakt. Suksesën në fushën e të ngriturit mendor ose shpirtëror ose në të fardolli fushë që ju mendoni që duheni me u zhvillu. Djelin në fushën e 9 është periud shumë e mirë për studentat, për ata të cilë tentojnë me mësu diçka të re, po ashtu është edhe fusha e njerëzve që vinë prej jashtë shteti, kështu që ata të cilët nuk kanë punë me mësime, mund të takojnë dikon shumë interesant për punë ose dashuri i cili vjen jashtë vendit ku ju jetoni. Vazhdojmë me fshehin e fundit që janë peshqit. Peshqit i kanë në fakt dy planeta në fushën e vetë, është Saturni edhe Neptuni. Peshqit edhe fusha e tyre e 8, Saturni edhe Neptuni brenda, është koha kur ju duhet të reflektoni brenda vetes juj, se çka ka aty edhe cilat janë ata gjana që ju kanë metë pezull ose peng. Mirë është që fusha e 8 është fusha e seksit, fusha e ringjalljes edhe rilindjes, kështu që është mirë që ti rindërtoni disa raportet e cilat kanë material për me u rindërtu, ata të cilët nuk vynë mo që t'i shkëputni edhe të merreni më tepër me brendësinë juaj edhe me atë se si po ndjeheni në fakt. Këta ishin të gjitha shehat e horoskopit, e ju e dini se çka duheni me bë. Duheni me qenë të kujdesshëm me të tjerët edhe shumë të butë me veten.